mos më pyesni më për punën e bashkëpunimit me zotin Berisha për çështën e nëngratës. Sepse kam vetëm këtë përgjigje, sepse gjitha këto pyetje nxiten nga Edi Rama. Unë respektoj vullnetin e çdo force politike dhe mbështetem në parime. Kur ka ardhur sekretari Beke këtu, ka thënë më në fund ju do jeni të lirë të zgjidhni udhëheqësit tuaj. Dhe kështu duhet të jetë vendi dhe kështu duhet të jenë forcat politike. Secili është problemi që është marrë një akt i tillë nga Shteti Bashkuar apo nga kushdo tjetër, kjo është një çështje tyre dhe asgjë më shumë për mua. Në rast se qytetar shqiptar Seli Berisha, Ilir Meta, Hasan Hyseni ka shkelu ligjet e Shtetit Bashkuar, kemi marrëveshje ekstradimi me Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe kam patur kënaqësinë ta firmoz vetë. Por një gjë është e sigurt për mua, që të paktën deri tani që Sali Berisha asnjëherë nuk ka shkelur në një ligj të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ashtu sikur se të gjithë ju e dini që gruaja e Bilalit shkeli të gjithë ligjet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, morim qafe dhe Bilalin që fut në burg dhe pastaj gruaja e Bilalit si leqare që është e mbylli me një marrëveshje çështjen e tij. Por gruaja e Bilalit ishte kryetare e Partisë Socialiste, edhe unë s'kisha që bëja, ishe detyruar të kisha në konsiderat kur bashkëpunova Partinë Socialiste si faktor kryesor në vënd. Kështu që pytje tila nuk kanë më vënd për tartën. Nuk do bashkëpunoj maskën për arsye se është apo s'është në ngrata nga i vënd. Çdo vënd ka politikën e ti, ka drejtën e ti. Marrëdhënie dhe partneriteti i jo vetëm imi, po jam i sigurt dhe i Partisë Lirisë me Shtetet Bashkuara dhe me çdo vend tjetër partner dhe aleat do të jetë gjithmonë i mbështetur në interesin e përbashkët strategjik dhe kur nuk do të bëjmë pjesë e lërave që bën Edi Rama dhe persona të tjerë.